Zodje toksori, mi mbrëma, jeni rikthye në të pëdy pjesë 2 të emisionit Zone Lirë. Është emisioni numër 837, sezoni 21, reagon në rjetët sociale diareve, jo vetëm. Jemi në studio me Derku Sinosho. Jemi nga sonde me ujin Selita, zonja zëtëri. Ujë mi bukur dhe mi në Shqipëri. Si që kanë thënë gjithmonë. Tash më traditë të emision Selita. Rëndërojt grupi Kastrati. Me kafe Borbonen. Gëzuar gjithve kafja me mirë. Në botë është kjo Borbonia. Se se tek ne pijet Borbonen, ju e dini. 100% kafe napolitane, importuar nga distributori zyrtar Dream Coffee Albania. Kafe Borbone është kafe kremoze e plot, shije unike. Konsumatori italian ka vlerësuar të kafe për bare dhe restorante, bustina, kapsula, kafe moka, si kafja me cilësin më të mirë për 5 vitet e fundit. Kafe Borbone është kafja bestseller e momenti, si dhe me çmimin më të mirë në treg, kur pi Borbone ti ndihesh mbretë, di. Kontakto në numrin 067-20-888-22. Bravo Borbone, na ke zbukuruar studion, pyta. Pas pak kemi një, kam një tjetër lajm për t'ju dhënë, po pas pak. Rikthehemi në studio me Ilir Kullën dhe me Alfred Cakon, zonja zotri. Kemi akoma dhe një 12 minuta kohë. Rrimi mbrëma zotri, atëre unë para se të plasit tjetër pyetje në ekran, që është pyetje fundit për këtë debat, për këtë bisedë të sotme, Cakon më duke se kishe një jo replik, kishe një gjë për të thënë Kullës dhe shpjegimin e tij. Një sqarim në lidhje me këto, se është esencial, mendoj. Jo më shumë se 2-3 minuta maksimum. Shiko, pse po grinden këta jo tempulli Al-Aqsa, Xhamia Al-Aqsa, tempulli Solomonit në të njëjtin vend. Arsyeja është se këta në Bibël kanë një histori që ta kuptojnë njerëzit, se nuk i din këto, që një nga profetët e mëdhenj biblik që është Enoku nga familja e Jaudimbe, që vjen i shtati mbas Adamit, të krijimit, 7 kate poshtë xhamis Al-Aqsa ose tempullit Solomonit, ka ndërtuar 2 shtylla të mëdha, një prej, si pas këtyre, do me thënë, informacionet që Biblia, ke libri Gjeneza, një kolon është prej guri dhe tjetra është... Biblia ke fjallën për vjetën e re, apo të vjetër? Të vjetër. A të vjetër gjithmon, po. Gjeneza është gjithmon ke vjetra. Aty ka ndërtuar, është një prej 2 njerëzve që mendohet që Zoti e ka më lart, ka parë dhe ka botuar dhe libri Enoku, që ka botuar shpia i me botuse, është libri Enokut, është libri apokrif, janë mbi 500 libra në fakt në Bibël që i kanë shdukur dhe kanë lënë vetëm 6 jetë e 6. Këto 6 atë i kanë qefta që i kanë lënë. Por dhe... të rikthyer pra? Si? Për arsyet pra, për shkaqet, si se më ike. Po, ja pra këta, arsyet është kjo që janë 2 kullat aty, aty brenda ka shumë informacione mbi teknologjinë, mbi historinë e qenjes umane. Në këto 2 kullat, 7 kate poshtë tempullit të Solomonit ose Xhamis Al-Aqsa. Bukur. Tashi, të parët që i sollën këto gjera në Evropë, që se thashe në parë, ishin kalorësit templar. Ndërsa, një nga fuqitë mëdha që realizovi çifutëria ishte ngritja e masonerisë më 1717. Hebraizmi, jo çifutëria, është fyrje për ta. Jo, nuk është fyrje fare. Jo, kam pyetur unë, nuk është fyrje. Kam pyetur njerëz që dinë turqishtën e vjetër, arabishtën e vjetër, nuk është fyrje. Vjen është shkërbim i fjalës gjujf. E kemi ne në turqisht dhe në shqip. Gjujf, gjujf, gjujf. Çifut. Çifut. Do të thënë se po ne themi e presë. Nuk ka as mua. Ka drejt kulla. Shiko, jo. Le ta themi. Shiko, këtë nga tresë e ka sjell Robert Schwarzi, i cili ka thënë që është mish i kalbur ose mish i varur. Unë jam interesuar shumë me njerëz që kanë jetuar andaj që din gjuhë. Mish i kalbur. Për fjalën çifut. Vjen nga osmanishtja. Po Schwarzi ishte vetë hebre apo jo? Po ishte vetë hebre, po unë mendoj që këtu e ka patur gabim. Po pra, po ju i putët. 7 kate poshtë Al-Aqsas dhe poshtë tempullit Solomonit. Po, kush do t'i marr ato? Kush do t'i zotërojë? Se për këtë po bëhet lufta, thua ti. Po je, edhe për kjo është një arsye. Tashi, lufta po bëhet për këtë arsye që ta dish. Është kush do zotëroj dhe do kontrolloj botën. Çifutët kanë një libër që sipas teorive të konspiracionit dhe çuditërisht po zbatohet shumë sot, është protokollet e pleqjeve të Sionit, që unë i kam përshkruar në një libër të David Haiku, Rebelimi i robotit. Kush do t'i mësoj, i ka aty thelbin e protokolleve. Këta i kanë realizuar në mënyrë të shkëlqyer. Libri protokollet e pleqjeve të Sionit i është kapur rastësisht një korrieri i cili
po lëviste në Ratisbon, një qytet gjermanist, e vradi Rufeja, edhe a kapën dhe aty u zbulua dhe në kohën e carizmit, në vitin 1905, e apën dhe aty tregohet si këta ka ndërtuar një skem të madhe botërore për të sunduar të gjithë botën. Ekziston dhe një libër tjetër shumë i rëndësishëm kur këta kanë qenë në Poloni, që janë këta çifutët e lindjes, ashkenazinte pra, kur këta është një libër i një shkrimtari çifut që quhet Jakob Frank, i cili ishte rabin i madh i Polonisë, i cili i këshillonte gjithë njerëzit e vet se si duhet të sundonin polakët duke u marrë të gjitha pushtetet dhe administratën kryesore dhe këta të bëheshin njerëzit që dhe arrit këta, dhe në luftën e dytë botërore, Polonia kishte shumë pak përqindje nga këta dhe këta zotëronin pothuajse 70-80% të ekonomisë. Tash kush është qëllimi këtyre? Qëllimi këtyre është një, të krijojnë Izraelin e madh dhe të kaloj bota nga Pax Americana në Pax Izraeli. Pra Izraeli të jetë kontrollori i madh i botës. Moneda e Izraelit të jetë moneda kryesore në vend që do zvendësoj dollarin. Gjërat e tjera që duan të bëjnë, është shkatrimi i Turqisë dhe prishja e Turqisë, ndërtimi i tre shteteve në Turqi, siç e kemi thënë. Turqia e Zezë, Turqia e Bardhë, njëra me kryeqytet Ankaran, tjetra me kryeqytet Sambollin dhe krimi i Kurdistanit. Tjetra është prishja e Iranit, shkatrimi i Iranit dhe i Arabisë Saudite. Tash mos harrojmë që Izraeli ka një fuqi të madhe që këto vendet nuk e kanë dhe me pak goditje Izraelin nëse lufta degeneron në disfavor të Izraelit, numra janë arabët, Izraeli ka armët bërthamore. Ka aq armë bërthamore sa mund të shkatërrojë gjithë planetin. Po si ka vetëm Izraeli? Është fuqia e tretë botërore, po si ka? Dhe unë them që e fundit mund të jetë një koordinim se bota ka rënë shumë. Tani po shkon te skenari katastrof, për ta mbyllur. Ke skenari katastrof, që ka lidhje me pyetjen që do bësh ti, që bëre pasaj, çfarë duhet bëjmë ne shqiptarët si në politik? Deri tash kemi folur si analist. Tashi të flasim si politikan. Çfarë duhet bëj Shqipëria? Jo, si politikan sako. Jo, po pyetja kështu është. Jo, si analist do flasë sako, please. Si analist, po s'kemi gjë në dorë ne, çfarë do themi, çfarë do bëjmë ne? Ti mund të këshillosh. Patjetër. Po pra, po do këshilloj shtetarët pra. Po shtetarët. Po dakord. Po si analist, lutem. Po duhet vesh kostumin e shtetarit un kur të flas. Jo, ti ke kostumin e ke Hugo Boss, lutem. Je mirë, po je mirë. Kujdes. Po filloj me kullën. Plaset pyetjen në ekran le dio. Do themu cila është pyetja. Izrael Hamas, a mund të jemi neutral dhe këtu sigurisht kulla dhe cakut do flasim për pak sekonda për këtë protestën që është bërë sot pro-palestineze në Tiranë. Ndërkohë nuk pashë të bëhet një protestë pro-izraelit kur u bombardoi Izraeli nga Hamasi. Po çon si ka? Po kjo çështje tjetër. Izraeli gënjen dhe për numrat e të vdekurve, siç gënjen për holokaustin, holokaust një nuk ka pasur pothuajse fare. Mos sa të thotë se janë pak të rrezikshme. Po mirë, më i ka mund këto si thua ti. Dakor, po unë bëjtimen. Edhe dhoma, edhe dhoma me gas nuk ka patur, janë gjitha gënjeshtra. Jo, nuk ka patur pra. Nuk ka patur pra tash son, un kam studiuar shumë, janë gënjeshtra të mëdha. Këta u mblodhen rabinët mbas luftës, vllaç, ta dish edhe këtë llap. Sa do na mbyllësh emisionin, please. Dakor. Lutem, please. Dakor. Ne të vazhdojmë. Sa do të ham dhe ne buk, sa please. Dakor. Janë të rënda shumë. Unë e thash. E the, po të ta presim ne, sako, që mos dali kjo. Dakor. Sako, si ke halli, nuk dojtë të vazhdoj emisioni. Jo, më duhe. Po mos i thuaj këto, sako. Dakor. Plaset pyrje në ekran. Izrael Hamas, a mund të jemi neutral ne, Shqipëria? Go! Kulla 5 minuta ti, 5 minuta cako. Dhe pas të vazhdoj debati, po me dy njerëz tjerë, ku ju mund të... Në 2007, kur shkoha në Kolegjin e Sigurisë Kombëtare në Izrael... A, këtu të ndërpres pak. Ti je mik, se ke pas shok klase, me ministrin e jashtëm aktual të Izraelit, që quhet Eli Cohen. Eli Cohen. Po ndërkohë, kulla unë kam dëgjuar, nuk e se e vërtetësh, që ti njef dhe, po themi, shefin politik të Hamasit, që jeton në Katar. Njërë nga. Po. Se janë disa. Po, ka disa, se kanë... Shumë që quhet? Kalet Meshal. Kalet Meshal. Ka dalë tani në por kështu, ka dalë për... Ka dalë. Bu, i njef të dy personalisht. Po, Kalet Meshal i madje ka një histori të jashtëzakonshme, sepse Mosadi në 97-ën e helmoj në Aman, në Jordani. Se dhe Mosadi bën helmime si puna e KGB-s? I vajten, po të tregoj pra historinë, se më ka treguar vetë dhe... Po, është edhe publike, mund të shi. I vajten si gazetar dy agjentë Mosadit, e helmuan, me një helm nga këto si ato që përdorin rusët kundër shtarëve të vetë. Po, pra prandaj thash. Plutoniu. Edhe ai ngeli 3 javë i paralizuar, ishte duke vdekur dhe mbreti i Jordanis, babai i këtij që sot, mori kryeministrin e kohës në Izrael telefon se kishin bërë paqe, tha,
gjitha aman, tha, më sill tha antidotin, tha, që ta shëroj, tha, se po më qohën e kërë ngritje këta e po më vrëzojnë, tha, këta. Dhe Izraelitët e quan atë dhe a ju shërua dhe nuk ka hyrë më kur pas tajnë Palestinë dhe ka qenë gjithmonë shëtitje ka qenë në Siri. Nuk e konsiderojnë armik Izraelitët këtë mikun tënë? Donin ta vrisin? Po, po, pas tajnë më mbrapa, jo. Jo, jo, sigurisht konsiderojnë organizatën. Po jo atë vetë. Po dhe atë vetë të shisë është një nga liderët politikë, është normal e kjo punë, se këto janë dy fuqit cilat... E di pra, dakord, po a jeton Katar ndërkohë? A i ë Mund ta bëj edhe ti për shkakun që e ke një. Po mund ta bëj gjithkush, nuk është se mjafton që të ketë autorizimin dhe të pyes një CNN, një ashtu ka dhënë intervistë, kjo është. Dakor. Dhe Mossadi të shitë mëshëm do të tregoj një histori me mbretin Abdullah. Kam frikë se kemi kohë, ndoshta sa do shtypem mision. Dhe më bëri pyetjen dhe kur isha në kolegjin sigurisht. Ne tani do të jemi neutral. Në 2007 ishte një profesor, i them Josit, i them kush ka drejtë, them, ju apo palestinezët? Edhe më tregon një barsalet me rabin, prandaj Ermir Gjinishi ka qejf më thotë rabin mua. Se unë tregoj shumë barsaleta me rabin. Edhe i thotë shkon një grua dhe ankohet për burrin te rabini ditën e shtunë, se ata kanë shabatin, nuk kanë dielën, sigurisht. Edhe thotë burri im Los Bigjos nuk sjell para në shtëpi, sillet keq, është i dhunshëm etj. Ti duhet i flasësh. Edhe ky thotë ke drejtë bija ime, ik se do t'i flas. Shtunën mbrapa vjen i shoqi dhe i thot kjo, erdhi jo shoqi më ankohet, thot, si e bën, thot, dhe i kthehet ai rabini, qa rabini e ti, thot, ajo është e pisë dhe nuk më respekton prindrit dhe zjet me mua, nuk është u ti, atë saj duhet të flasë, është jo mua. E shef kjo, thot, ketë drejt, birej, mi thot, ikse do flasë me dhe. Kjo rabini kështë një rabin të vogël me vete, edhe kjo e shefe dhe thot, qa rabini që nga ti, thot, që ke mështrush, i the edhe gruas dhe burrit ke drejt. Edhe ti ke drejt. The edhe i dhe shof, edhe ti bje im ke drejt. Sa pura. Da, mështrush nivellet lartë, ave. Pra, të kërkosh... Nivellet lartë, shumë. Të kërkosh kush ka drejt dhe kush e ka vezë dhe popullën, është një gjithë pafu. Shofruar një zgjidhje nga këto vendet për palestinezit, ky princi kurorës, Ibn Selmani, ka deklaruar që popullit palestinez në rrasë se do t'i largojnë, do më thënë do arri Izraelit t'i largojnë, do t'ju sigurojmë një vend tjetër me një teritor aqësa që u kanë lenë në viti 67. Se ku është këj vend? Tani bërë pytjen, a mund t'jemi neutral? Shqipëria ka njërë Palestinën dhe ka pasur gjithmonë ambasadë palestineze që në kohë dhe komunizmit, kapel palestinezë Shqipëri, ma dje dhe Arafati ka qenë vizit, ministrat dhe tyre t'jashme e pasërë, kryeministri... Jo, me që bu një protest, thotë. Po pra, po të shpjegoj, pra ne palestinezët i kemi pasë gjithmonë shpi, vazhdojmë i kemi mardhënë shkëllqyra me gjitha arabët dhe tjerë. Në 1991-shin, kemi njërë Izraelin, kemi lidhur mardhënje politike dhe diplomatike, sot i kemi të shkëllqyra, kemi hapur ambasadën në, ka qenë Meta kryeministër, pas taj kur ishte Berisha kryeministër, ata hapën ambasadën në Tiranë, dhe ne kemi mardhënje të shkëllqyra me të dy e palët. Kjo në bënë që nësë kemi pëse të marim anë. Kujtojmë që Shqipëria në këshillin e sigurimit tani... Abstenoj. Abstenoj. Sepse ka mardhënje të dyja shumë të mira me dy e palet. Po si lejon Amerikanët abstenoj dhe Shqipërinë? Shqipëria është një vënd antar i këshillin e sigurimit, është vënd antar i NATO, është vënd i pavarur dhe ka një kontekst rajonal që do të integrohet në BE dhe i pozicionohet në raport me qëndrimet e BE-së. Dhe normale që... Ndrimit e BE-së, zdo me thonë, se Franca dhe Anglia kështë sigurimit ishin pro-Izraelit. Tani, Shqipëria ka pas arsyet e veta dhe unë mendoj që... Pra si ka mbush mëndje Gringovi që i ka thënë, unë do abstenoj. Ska nevoj të mbush i mëndje në Gringovi, abstenimi është, mjafton të mos ishte vota po, dhe duhet të ruaj dhe ekuilibra tjerë Shqipëria. Pra ti bua Shqipëria mund tjetë neutrale në këtë histori? Shqipëria duhet tjetë neutrale. Së mund tjetë asë me Izraelin? Jo, Shqipëria ka një mardhënje të shkëllqyre me Izraelin, duhet të vazhdoj të mbaj, të forcoj, etjer, dhe ndërkohë Shqipëria ka një mardhënje tradicionale me Arabët, konkretisht edhe me Palestinezët, të cilët nuk ka pse të prishet, dhe Shqipëria duhet punoj për paqen, me aq sa ka ndorë Shqipëria. Bukur, tako. Pra ne të abërat pyetjen që pari që... 3 minuta se mbritën të të tërë e tjerë. Embarova, do më thënë si duhet plasim, si analista po si politikan. Kula nuk e ti si foli, kula pas e foli si analist, atë ka bidja. Në qovë se do flisim si analist dhe si njerës që skuptojmë nga politika, do të thoshim që t'jemi me të drejten. Është një popull i cili po dëbohet duke bërë genocid, duke shfarosur masivisht, duke dëbuar dhe...
organizata ndërkombëtare, si organizata e kombeve të bashkuara, duhet të kishte dhënë një zgjidhje që edhe ky popull të kishte territorin e vet të jetonte, edhe nëse një pjesë e madhe do t'i jepeshe Izraelit. Kurse nëse do flasim si politikan, është kjo që thot Kulla, me Izraelin duhet ta trajtojmë si zjarri. As tirim shumë afër, se digjemi, po as tirim shumë larg, sepse ftofemi. Më kupton? Ky, me Izraelin do shumë kujdes. Nuk duhet të armiqësohemi, se gjithë fuqia e madhe botërore që ndron mbrapa Izraelit, sionizmi botëror, është shumë i fuqishëm, dhe në qoftë se ne do bëjmë ndonjë gabim të dalim kundër tyre, ne si popull mund të hamë edhe ndonjë nga këto, se mund të filloj shiu shumë shpejt. Më kupton? Ne duhet të qëndrojmë dhe për gjeneratën tjetër si popull, s'duhet të zhdukemi. Pra ne thash pak më parë, sa kohë të lutem, mos i thuaj sa gjëra. Bëzët e dakord me mua. Është dhe shiu opcion. Po dhe shiu pra, të po them. Kulla, do rish dhe pak me mua bashkë me ti. Vetëm të lutem, mund të bëni një karike mandej? Po dy bashkë. Sa kohë, mund të bësh një karike mandej? Taksi radhë ke, jesi njerëz sportiv, jeni dy vrapus. Njëri lehat me ujë të ftohtë mes janarit, me ujë 50.000 minus 50, ti që vazhdon vrapin, në kodë dhe liqenit. Ftoj studio, Emir Gjinishin për balë Ervis Iliazajt. Ne mendojmë për planin e ekranit, jo për reatin tuaj. Jo për reatin tuaj. Po ju do të vuani, mjafton duke një bukur. Ndërkohë i ke ullë në krahët e kundërt. Se? Do të ishe ullë në dy anët e tjera. Mos, për punë mikrofonit. Po. Se zgjohet e tjo? Mirë, ata ndrojnë... Duhet të ndrojnë pozicionin mikrofonave në të kundërt. Oke, atëre, bëjmë një gjiron e bashkë, ndërkohë që vjen në djarë mikrofonave dhe jondron mikrofonat. Bëjmë një gjiron e dy urgent, ikim bëjmë një gjiron... Me urgjencë ledjo, shofim një dyqan të papar, në fakt se dyqan, më shumë se dyqane, e gjë e madhe shumë, quhet Anoria. Miq, kujdes, nëse po mendoni të arredoni shtëpinë tuaj, urgjent tek Anoria. Do ndroni perdet? E pa sigurisht, i gjeni tek Anoria, madje aty të gjeni dhe perdet të motorizuara, miq. Në rehatin tuaj nga divani me një buton mund të hapni ose mbyllni perden tuaj për qef, paf, me pult. Do një vendosi parket laminat? Pa, sigurisht. E gjeni të kanorja, miq, me cilësit më të mirë nga brandet më prestigjose. Do një tapet të ri? Pa, sigurisht. Dizajnet më unike dhe materialet më cilësore do të gjeni të kanorja me 20% ullje. Për më tepër, miq, vizitoni website-in Anoria Group, kujdes shruani OU, Group, Group.com. Super Anoria, ej. Perde me pultë. Jemi rikthyer në studio kështu ora në këtë moment, po flasim për 22.6 minuta. Por thënë që jemi live, si çdo të premte. Ndërkohë po presim mikrofonin e Gjinishit të ndroj ka. Jam në studio me Ilir Kullën, Alfred Sakon, Ermir Gjinishit dhe Ervis Iliaza. Ervis Iliaza janë tashmë ju e njëti të gjithë, është pedagog i shkencave politike në UET. Gjithashtu dhe në Institutin Pashko, apo jo, Iliaz? Liberali përjetëshëm. Ndërko, Ermir Gjinishi, ka që gjithashtu në UET, para ca kohësh, tani është në fakultet, në universitetin publik, në një institut, Institutit Studime Europiane, gjithashtu pedagog i shkencave politike, dikur koleg me Ervis Iliazaj. Apo, Ervis Iliazaj, politolog, duhet thëmë, kujdes, shumë rëndësishe, politolog, po. Mbarua studime në Itali. Bravo Alisem nga një ujë Selita për gjithë dynjan, ujë mi në Shqipëri, dhe nga një kafe borbone për dy miq që më mbritën tani, Alessio, për Iliazajn, për Ervisin dhe për Ermirin, kafe borbone, për qefin tonë, sepse edhe Iliazaj është filo italiani papar, që nga duhet nga i borbone. Me që la fjala, po e filloj nga Iliazaj, me që Ermiri ishte këtu, javën e kaluar, sot do jemi bashkë sigurisht tani denoro 23, kulla dhe cao kishin të shirë që dërinin, sepse mund të dëryre pasere me në i batut, dhe pse koha e tyre e fanë mënyre për sonë të mbaroj, sepse ata janë, po thuaj se shdo javë në këtë emision, Iliaz. Ata e kanë kohën të pak kufizuar, këshu që, si kulla, brënda kufizimeve janë të pak kufizuar. Po pra.
Ajo që unë në fakt desha të plas në ekran Elias pa humbur kohë, dhe filloj me ty dhe pastaj me Ermirin, është pikërisht kjo pyetje. Që le të dëshkoj ta gjej tani te lista që i kam dhënë unë. Është një pyetje Ledo që me këtë kam qejf të hap. Tërheq kjo pyetje, të eksiton, të intrigon. Kujdes Ledo, kapesh pyetje fundit e grupit parë. Izrael Hamas. Luftë qytetërimesh? Alors po kujdes Elias, ne këtu mund të përfshijmë dhe pyetjen që u b biseda pak më parë midis Cakos dhe Kullës. Çfarë fshihet pas luftës e egër? Pra, brenda kësaj pyetje mund ta inkludoni edhe këtë. Përfshihet. A është luftë qytetërimesh kjo që po shohim Elias midis të shtetit të botës euroatlantike nga një anë, Amerikë, Australi, Kanada, pastaj gjithë Europa, vende satelite të Amerikës siç janë ndër nga Azia, ku diun se ande janë satelitë Amerikës apo jo, dhe ande Japonia të gjitha këto, dhe botës tjetër është quhet botës muslimane ose botës islame, që është Arabia Saudite dhe gjithë emrat që përmendën gjithë ajo zonë atje. Javës tjetër do kemi edhe një hartë, her pas here që le të të nxjerrë në ekran që njerëzit të orientohen, sepse gjeografia është një shkencë shumë e bukur, po ku ne flasim këtu njerëzit nga ndonjëherë kanë nevojë për sa referenca për ta parë. Po pra. Iliaza, ti si politolog që je? Po, si e ke ndjerë këtë luftë? Pra ç'është kjo luftë? Për te detajeve që foron Cako dhe edhe unë kur po vija këtu e ndoqa në YouTube emisionin, dëgjova dhe Çakon edhe Kullën. Cako, kujdes. Më fal, Cako. Mirë, dakor. Me ç'i jam? Mirë, është shpeshherë Cako po. Unë mendoj këtë çan që shpeshherë qytetërimet dhe kulturat, bindjet kulturore, fetare, shpirtërore, e më the të thash, përdoren shpesh për luftrat. Po në thelb nuk janë ato. Nuk janë ato arsyet. Ti po e alibi. Po, pse pra, sepse duhet të kuptojmë një gjë, geopolitika nuk ka parime, ka vetëm interesa. Qartë. Kështu që në qofse ne do futemi në botën e parimeve, në botën e bindjeve, edhe në qofse do futemi në këtë logjikën që aty ka një përplasje, sigurisht ajo është element shumë i rëndësishëm. Feja, historia, kultura, sidomos ajo tokë, ajo pjesë e tokës. Ajo krijon shtratin. Patjetër, ajo krijon shtratin, patjetër. Në qoftë se do fuzim në atë diskutim, nuk do dalim kurrë. Është një çështje shumë e komplikuar, shumë komplekse, dhe është 2000 ca vjet histori. Si mund të përgjigjesh pyetje kush ka drejt? Po pra, nuk i përgjigjesh dot. Apo ka drejt? Nuk i përgjigjesh dot. Pra, madje unë në këtë çështje, në këtë histori, jo se se kam një qëndrim, po kam frikë të mbarë një qëndrim. Po pse? Jo frikë në kuptimin se frikë intelektuale, le ta them kështu, jo frikë fizike apo të opinionit publik, se për ato nuk është se më intereson shumë. Po e kam frikë intelektuale. Pse? Pikërisht nga që çështja është kaq komplekse, ndërthuren shumë gjëra. Por për momentin dhe në botën ku kemi arritur sot, të gjitha këto, qytetërimet, fet, bindjet, historitë, po përdoren për interesa gjeopolitike. Për shembull, unë kam dëgjuar shumë analiza këto kohë, edhe nga njëra ajo që më bind më shumë për të futur në gjeopolitik më shumë se sa në pra le të ulemi pak në top, teza që më bind mua më shumë. Cila është? Është kjo që ne jetojmë në botën e proxy war. Çfarë do të thotë që ta kuptojnë dhe publiku? Duke qenë sot superfuqit nuk përplasen më vet, me vet, sepse kostoja janë shumë të mëdha, rrisjet janë shumë të mëdha e tjera etj. Atëherë çfarë bëjnë? Përhapin luftra ndaj këtij. Dhe vënë dy të tjera, ndërkohë nga mbrapa janë interesat e duhet të dimë një gjë, kudo që ka një luftë ose një konflikt, nga mbrapa kryesisht, jo gjithmonë, por kryesisht janë nga mbrapa superfuqitë botërore. Kështu që kjo ide e proxy war ne do kemi edhe më shumë në të ardhmen. Sepse ka përplasje të superfuqive, ka tentativa për të krijuar një rend të ri botëror, ekuilibër të ri të pushteteve, midis Kinës, Rusisë, Shtetit Bashkuar të Amerikës, superfuqive që janë në lindjen e mesme. Në këtë kuptim, këto shërbejnë dhe këto konflikte në gjykimin tim shërbejnë si proxy war. Duke marrë këtë premisë, se premisa është shumë e rëndësishme, e kemi thënë. Është vetëm premisa, po. Unë gjykoj që ky sulm i papritur i Hamasit ndaj Izraelit, në këto përmasa që nuk e di a ka ndodhur ndonjëherë, që i ka shpëtuar edhe shërbimeve sekrete izraelite, i ka shpëtuar. Tani ka dhe teori konspirative që Izraeli e ka ditur, por e ka lejuar, po letërim tek letërim kështu te teoritë më konkrete. Në këtë kuptim unë gjykoj që shkaku kryesor dhe teza që më bind më shumë është afrimi midis Arabisë Saudite dhe Izraelit ose marrveshja që po krijohej dhe në kohët e fundit ishte krijuar midis Izraelit dhe botës dhe Arabisë Saudite. Pse? Sepse njëoja e Arabisë Saudite ndaj Izraelit, e cila është vendi lider
e botës myslimane, le të themi kështu, do ta rehabilitonte në thonjza pozitën e izraelitëve dhe shteti izraelit me botën myslimane, mirëpo ndërkohë do të izolonte dhe kundështarin kryesor që është në botën islame, që është Irani. Kështu që unë gjykoj dhe më bind më shumë nga gjitha tezat që janë hedhur këto ditë që mbrapa kësaj, mbrapa këtij sulmi të Hamasit në Izrael është Irani. Ati duhet është Irani. Patjetër. Këtu jeni totalisht ndryshe nga kulla, kulla thotë është Arabia Saudite e Katarit. Po, e dëgjova. E dëgjova kur po vija, po teza ime kjo. Do kemi mundësi të replikoj, po para se të shkojmë te kulla, me ise kulla e dha, vetë, nuk e di nëse ka nevojë të bëj replik prapë me ty në këtë në për këtë, sepse në fakt o qëndrimi juaj është i ndryshëm totalisht. Jo, e shikoj edhe një herë, e kam fjalën teza që mbind shumë. Teza që mbind, po jo se kjo që thua ti, nuk është se është vërtetë. Nuk ka teori me siguri apo është hipotezë më shumë. Hipotezë, po, hipotezë. Gjirisht, ti je dakord me këtë që thotë kolegu jot? Mund politologu Iliazaj? Jo, nuk. Me këtë parashtim që bëri? Jo, shikoj. Pse? Sepse konkretisht, flas konkretisht. Konkretisht pra. Irani është i shtet teokratik, i cili ka doktrinë shtetërore shiizmi. Është një shteti islamik i Iranit është krijuar pas revolucionit, është shtet me frymë revolucionare. Po dhe Izraeli teokratik është. Ja një minutë. Dhe shtetet revolucionare, revolucionet gjithmonë kanë tendencën për ta përhapur doktrinën e tyre, idenë e tyre. Kështu që Irani është i përqendruar të përhapi idetë e tij në për grupe shiite. Fetare shiite. Hamasi është... Po përshjet e bektashin ta, baba mondi, apo jo? Hamasi është... Hamasi... A përshjet baba mondi, më fatë të për atë. Ty dhe më kamë. Do të vete baba mondi. Hamasi është grup për nga pipamja... I lezeshëm shumë. Për nga pipamja fetare është synit. Kush? Qendrë, Hamasi. Dhe qendrën e vete kanë Katar. Qartë. Katar gjithashtu është vend synit. Kështu që nuk bie kjo tezë. A është apo s'është interesuar Irani për të patur një konflikt, kjo është çështje tjetër. Irani është Izraeli duhet të fshihet. Irani nuk ka nevojë, Çan, Irani nuk ka. Irani është armiku numër 1 i Izraelit. Çani, Irani duhet të zhduket nga faqja e vetë apo jo kulla? Është deklaratë kjo, është bër. Irani nuk ka nevojë për Hamasin sepse ka Hezbollah, që është shumë herë më i fortë se sa Hamasi. Ka milici të tjera që janë në Siri, që janë gjithashtu shumë të armatosur, kështu që nuk ka nevojë. Konflikti më i nxehtë është midis Hamasit dhe Izraelit. Pra në kuptimin ku e di disa vite kishte Hamasi që zbonte luftë me Izraelin? Po pra. 18 vjet. Po pra, si kjo është nga mërë? Po pse pikërisht tani? Po tash, që ose do të gjosh edhe ta shpjegojmë. Po jo, pas pyetje si diskutime ka mund. Nëse kam në të vërtetë të sigur. Që thjesht, që thjesht. Duhet të gjithë se po shpjegon e mirë. Dakor, pra. Kjo është historia, dhe nuk... Këto janë doktrinat fetare do përputhen pa tjetën. Mbështetja fetare bëhet në për grupe simetrike, jo asimetrike. Nuk ka sunit që të shkojnë të investojnë, mund bëjnë mbështetje politike, mund nuk mund të investojnë kaq fort ushtarakisht. Jo, jam dakord me këtë, po unë nga premisa të ndryshme, pra unë thash në fillim që bindjet fetare, ideologjike, shpirtërore, për mua nuk janë si thua si përfaqe arsyes së luftrave, por nuk janë arsyeja e vërtetë. Nuk janë thelbi. Përdoren. Kurse ti merr premisën që thelbi feja është e vërtetë. Po flasim për një shtet që doktrinën fetare e ka doktrinë shtetërore, është shtet teokratik. Po dakor, pra dakor. Kupton, nuk është tezë kështu domun. Edhe një herë. Gjithaj shtet funksionon mbi bazën e doktrinës shiite. Pra ju besoni. E ka shtetërore, nuk është thjesht doktrinë fetare. Jo, për Arabia teokratike, edhe Izraeli teokratike. Gjitha konfliktet që ka pasur historia e botës. Po Irani dhe Izraeli janë demokratikë. Po flasim aq disto mundësia e Iranit që të jetë mbështetës i Hamasit. Kjo është. Pra është debat. Tani unë nisa. Ja, zori hartën letë, bravo. Edhe një herë, pra, unë nisa nga premisa që gjeopolitika ka interesa, nuk ka pari. Patjetër. Në kuptimin e interesit tash, është interesuar i parë Iranit. Bravo. Ne po flasim, është Irani sponsorizuesi. Nëse dakord, pra, nëse marrim premisën që konflikte gjeopolitika ka interesa dhe jo parime, atëherë duhet futim nga interesat. Se po u futen në logjikën pasaj, se Irani do të përhapi bindjen e tij shpirtërore, revolucionare, siç më tha dakor. Është influenca, është influenca. Mund të qëndrojë më mirë, po historia na ka mësuar shumë fort, jo, të shfrytëzosh dimensionin shpirtëror për të hapur dhënë politike është forcë e madhe. Dakor, pra, historia ka legitimitet shumë të madh. Po pra, shumë të fortë. Ajo është një anë shumë e fortë për të justifikuar konfliktin. Po nuk është interes. Iranianët nuk janë arab, po ervis ta janë arab palestinezë. Edhe ky është tjetër problem. Është kanë bërë luftë me njëri tjetrin më shumë se sa muslimanë dhe është arab. Armikun e kanë pasur. Nuk bëhet kështu pra tash.
Kjo është në librin e kanë përbashkët. Po jo më burrë ke gabim tani sepse ata me armikun, ata me armikun e përbashkët bën 10 vjet luftë që u bë lufta me ISIS-in. Në një plasë për më rrape, aty për ishtë një kura të ndryshojnë më kula gjopolitika të ndryshojnë. Ata vazhdojnë të shonë, qani, ata vazhdojnë, qani, dakor, dakor, kula, kula, asku se ka monopolin këtu, mos revolto, nuk po tempo, të ashtë nuk mund të ashtë ti që arabët, arabët do vitë, do t'i urdhëroj, do t'i urdhëroj Persia ku, në gjirën e konfliktit ku edhe Lvizja ishte hipotezë, tani pyet, ka interes Iran, ka interesin Irani në këtë konflikt apo jo? Por Irani ka Rusia në zonën e tij, po ka Rusia komandon dot Irani arabë do. Po mund të ketë Kina. Të them një variant tjetër. Arena mund ta vazhdojmë bisedën? O Arvis. Nëse kjo është dakord, ta marroj. Jo, çako ishte. Me qenë do të jetë ekstrem të lehtë. Jam ekspert pra. Dakord, unë dëgjoj me. Me një fjalë jam një variant të tretë me një fjalë. Unë kam pyetje. Tolerant, ju jeni bosat, ju e dini këto gjëra. Na lini shefa të ligës së mesme. Po themi që ka një ekspert i perëndimit. Ka një domethënie me që po i referohet historisë, me që po i referohet historisë, ka një domethënie të mbi të ekzistencës edhe Turqia nuk e do. Edhe Turqia mbështet Hamasin. Por Hamasi është një lëvizje arabe, ka lindur si gjysmëhën e kuqe aty në atë territor. Janë arabët, se po të ishte kaq kollaj, ishte bërë paqja me kohë. O kulla, ti vërtet mendon që Hamasi është problem feja aty, bindja te Zoti, që bëjnë këto konflikte? Vërtet e mendoni këtë ju? Po mirë, çfarë mendoni këtë? Dakord, ata janë njerëz, ata janë 2 milionë gjysmë njerëz që rezistojnë atje, janë edhe pa bukë ashtu vetëm se kanë besime dhe pse duan, sepse duan tokën aty pa për çfarë. Po pse izraelitët pse kanë mbijetuar gjithasë luftë dhe luftë të botërore? Sigurisht për besimin e Hamasit. Dogmës dhe doktrinës në këtë botë dashur Ilaza, jo gjithë në burr. Të lutem. Jo të gjithë shiten në burr. Nuk është si besojmë, besimi. Që Hamasi janë luftëtarë të Allahut dhe janë për drejtërinë. Jo, nuk besojmë prit mos. Po mua mos vër gojë gjëra që si thash. Jo, po se është një lëvizje që ka lindur aty dhe deri në provë të kundërt. Hamasi nuk ka bërë kurrë një sulm terrorist jashtë territoreve. Deri në provë të kundërt. Jo, jashtë territore, edhe kjo brenda është brenda një hapësirë që ata e tregojnë. Ka qenë ata që qeverisin sot në kohën e Fatahut të viteve 60-70 që dhe 80 që kanë bërë terrorizëm i jashtë, por ai ka qenë, ato kanë qenë lëvizje komuniste dhe të majta. Ne kemi një histori 30 vitesh fundit e cila realizohet e gjitha në atë që është territori i Izraelit dhe Palestinës. Unë këtë debat po përdor koncepte. Zotrinë janë ekspertë lidhjes së mes. Po e tham pra, prandaj thash ku po përdor parimet dhe dakord të konfliktëve. Dakord. Hipotezi ishte teza, teza ngrita mor provokim bëra, nuk është se thash të vërtetën apo jo. Ai ke qenë teza të provokimit apo çka ke qenë më kështu apo? Jo, po se po fliste në mirë, s'po lindë, do shë dhe unë për shketi e, po e regulloj unë pjesë me Ermir, më shketi u. Ermir, më falë, po të japë gjithë kohën të unë shtesë. Ja, vëtëm një minutë, vëtëm për plëtsuar pjesë e partë, pjesë. Musë plasë më. Do me thëmë, ne filluam për të kaluar dhe pjesë e partë. A jemi në luftë qytetërime, se kjo është debatë shumë i madhë. Kjo është një konflikt që ka njësur zyrtarisht, po themi, në 28-ën me themelimin e shtetit Izraelit. Ideja, teza për plasjes qytetërimeve, ka filluar me Huntingtonin pas rënjes murit Berlinit, kështu që konflikti është shumë për para kësajt. E dyta, janë dy popuj semit, edhe hebrejt, edhe arabët janë dy popuj semit. Tre, teza e përplasjes qytetërimeve, si që trajtojmë këtu që bota perëndimore kundër islamit. Unë kështu, po kështu mendova ta trajtoj se kjo është interesante. Edhe një herë, kur thua bota perëndimore ose Europa është koncept gjeografik, kur thua islami është fe. Ora, mi më atëre këtë të krishterët dhe... Ta mbërëm, ta mbërëm. Bota krishterët... Ta mbërëm, pra, bota krishterët dhe... Dakord, okej, por rikëtu. Atëherë, si do mjapë është përgjigje që... Dhe por them këshumë, ka të feja vete, ka të kultura, të mënyrë jetë... Atëherë, po përdoj argumentin të ndidashur. Si është qasja jote tani që kjo bota muslimane është rënditur dhe Rusia që është ortodokse? Si është përgjigje jote që kjo bota krishterë që po i thua ti perëndimit, çliroi Kosovën? E cila është majorancë muslimane. Këto ide bie në zisha, nuk jemi në përplasje qytetërime. Atëre po konfirmon tezën e Ilias. Nuk jemi në qytet, po. Atë po them. Atë po them, vetëm po shtoja. Nuk jemi në përplasje qytetërime, po sigurisht që në çdo konflikt, palët mundohen gjejnë sa më shumë element plotësues për të plotësuar kundërshtim me njëri tjetrin. Po thosha. Po pse po thosh Ilias? Këtë po thoja atë. Thash ta plotësoj fakatë. Vetëm që kusra dakord. Ishte kjo Hamasi. Jo, që
Irani kulla, mështë... kulla dhe ti thoni, nuk është Irani. Po nuk është, më nuk është. Dhe bravo i qof, mëse ju keni, edhe një, nuk është Irani është interesuar, po nuk ka marrëdhënie Irani me Hamasin. Kjo është, domethënë mos u lodhni sepse këtu bien dakord gjithë besoj. Kur të hyjë Irani do ta kuptoni vetë se ç'a dyshon. Besoj se ti je dakord, Irani nuk ka direkte me Hamasin. Ti je Hezbollah, është interesuar për shikoni vetë. Ja ta thotë Fredi, Hezbollah shkatroi ISIS-in në Siri. E kupton ç'a ushtri ka? Inshallah nuk hyn Irani, sepse po hyn Irani. Tash dhe një men, edhe një men merr pjesë në luftrat e Jemenit. Edhe ushtria sepse Putini që shpresojmë që të mos hyj Irani, sepse po të hyj Irani do të thotë që po bëhet luftë botërore. Shpresojmë mos hyj. Ore, ka bombë bërthamore apo jo mos? Sa thonë e ka bërë, sa thonë se ka Irani. Irani? Unë nuk e di. Cila është e vërtetë? Vetëm shërbimet sekrete di. Unë di që edhe po zhvillove bombën bërthamore që kanë pasur programin, duhet të kesh raketat. Shtreti të lëshimit. Kështu që ata i kanë raketat, po edhe rusët i kanë. A sa bukur. Po ata rusët e kanë. More do të. Do ta shtjellosh, po e ka radhën Cako. Zoti Cako, në këtë debat që bëhet, ti me këje, jemi jo, hipotezën që nuk jam parë me asnjë, unë jam me permisa që mori? A, shiko. Apo jemi? Unë nuk kam me asnjërin nga këta. Unë kam opsionin tim. Ti thua bëni, ti thua jo, ti je për atë, për kompaninë më të madhe për këtë, se ti më the që e ti e mban më çfarë tha Cako radhën e kaluar. Të lufta nuk e shtyn as Irani, as Katari, as Arabia Saudite. E shtyn Black, si quhet? Black Road. Jo, Black Rock ka futur armatime $13 miliard nga furnizimet. Çfarë është për shqiptarin për atë gjë tani? Është kompania më e madhe në botë që ka pasurinë $10 trilion. Dhe që ai ka aksione gjithandaj. Po pjesë e Sorosit. Sorosi për shembull është ke Black Rock. Po jam Sorosi është i vogël, po ai ka, mua më thanë që ai ka ky Black Rock. Është Vanguard dhe Black Rock janë dy kompanitë më të mëdha në botë. Është dhe Straight Street që janë tre më të mëdha. Po, janë aksioner kudo, ke Silicon Valley, ke të gjitha kompanitë. Ke Tesla, ke. Ata janë në bursë. Kush është lideri i tyre? Kush është bosi i Black Rock? Po është një Larry Fink është administratori kryesor i këtyre. Administratori, po. Ai paraqitet kudo si frontman, po janë këta mbrapa. Gjinish, Cako thot vla nuk është asnjë nga këto shtete. Jo, nuk është Black Rock-u, prit. Po ti the Black Rock-u jam. Po jo, ma the, unë thashë është ke furnizimet që ka marrë Hamasi, $13 miliard raketat, i ka futur Black Rock-u nga ndimat gjitha Evropa për Ukrajinën, i ka futur... Po këtë që anti, kur thua kumbari kësaj lufte, kush është kumbari? Pa ja, pra këta po të them. Unë nuk mendoj që kjo është luftë me proxy, duket sikur është luftë me proxy, do më thënë që këto fuqitë më dha, po vetë fuqitë më dha i komandon një dorë, që është Illuminati, që është një komiteti 300 dhe një shoqëri, një grup shumë i vogël. Atëre, më proxy akoma? Të cilët, proxy antik, një kur është vetëm një palë që i komandon gjithë vetëm një dorë, dakord, nuk shohet proxy, më kupton, këta që ndrojnë mbrapa dhe këta duan të realizojnë atë që quhet rivendosja e madhe. Ky është gjithë qëllimi, sipas planit Rockefeller, që është shkruar që në vitin 2002, thuhet që deri në vitin 2030 ne do bëjmë krimin e Izraelit të madh, depopullimin, të cilin do ta realizojmë nëpërmjet një pandemie, nëpërmjet vaksinimit me detyrim, duke krijuar njeriu sintetik, duke krijuar, duke hequr paranë në kesh, duke futur paranë digjitale, duke i kontrolluar njerëzit në të gjitha aspektet e jetës së tyre, kupton? Dhe duke i vrarë. Po të shikosh sot Izraeli, çfarë po vret më shumë, për shembull? Po vret fëmijët dhe gratë, sepse nuk e thua dot me kaq siguri këtë gjë. Po fëmijë dhe gra janë vrarë vetë. Statistika. Edhe e di kur bombardon Izraeli në Gaza? E di kur bombardon Izraeli në Gaza? Janë rreth 70%. Izraeli në Gaza edhe në fjali. Bombardon në orën 8 kur fëmijët ikin në shkollë. Kur ikin në shkollë fëmijët në orën 8 dhe në orën 2 kur kthehen nga shkolla, bombardon rrugët. Jo, një sekondë. Po kështu pra është tash. Tash këtu kemi nevojë për oponentë dhe unë këtu s'jam dakord. Tash unë jam politikan, unë jam. Bravo, çfarë mohore ti thua? Unë do të kundërshtoj kulla. Tani në qoftë se numri është më i lartë, lidhet thjesht nga një aspekt demografik. Ta kam thënë fillim që arma kryesore në këtë luftë është demografia. Si gjithmonë. 40% e popullsisë është nën moshën 16 vjeç. Dhe është normale që sasia, pra në çdo shoqëri numri grave është shumë i lartë dhe numri i fëmijëve është shumë i lartë. Aq më tepër në Gaza ku perimetri është shumë i ngushtuar. Ajo gjë që do të them unë është që në qoftë se kjo luftë vazhdon 2 javë, në javës shikojmë që vjen ose pas 10 ditësh do shohim që në bregu perëndimor do ngrihen dhe do rrëzohet atje qeveria e Hamasit. Bregu perëndimor, pra ata i se kuptojnë është si Jordania, ose
Kjo, dreq. Palestina për teritorin. Siç Gaza pjesa tjetër më e madhe. West Bank. Po, edhe do shohim që do Hamasi pastaj bashkë me këta të tjerët sepse populli pështyn për luftë. Nuk dia i ndjek këti mediat arabe. Unë i ndjek gjithë ditën bashkë me edhe Ermiri, domethënë. Populli pështyn për luftë, do përfundoj që mirë Gaza, Gaza do jetë problemi më i vogël, megjithëse ka numrin më të madh, po do shkojë bregu perëndimor i tërë pastaj me Hamasin. Kështu që unë shpresoj që të ketë marrëveshje paqe kësaj jave. Po më qoftë se nuk do ketë, unë mendoj që nuk do ketë. Lufta do shtrihet, do vazhdojë dhe Izraeli do sulmoj Libanin, do sulmoj Sirinë dhe do hyjë në luftë Turqia dhe Irani. Jam e kaluar bëra i gabim se përveç Kullës që për arsyet e mia totalisht do nuk arrit ato Ilia gjithkohon për të elaboruar, bëra i gabim dhe më të madh akoma Gjinishin, të cilin e kisha ftuar pas kaq kohësh emision, Gjinishi ka fol vetëm 2 minuta. Kullët pat arrit të fisë 7 minuta. Po tani duhet të korrigjoj me Gjinish, para se të vete Iliazës, sepse më duhet të trajtoj të dy çështjet e aktualitetit në Shqipëri. Për ta mbyllur, se më bëre shoj, më thej sigur nuk e mbarove elaborimin apo jo. Jo, mos ka problem, po thash po ndërhyj pak tek to. Gjinish po. Okej. Babai Netanyahu, në vitin 1948, ka qenë personalitet në sapo themelu shteti i Izraelit. Kjo që po thua tani i shërben kujt pyetje? Jo, më shumë për të vënë sa pika mbi ime të rishikusit, o për çfarë po flasim? Pse po ndodh kësh duke dhe ku kërkon të dalim? Pra çfarë fshihet pasaj lutje? Çfarë fshihet pra ku jemi? Pra dele. Dhe babai Netanyahu thonte kështu. Palestina është një territor pa popull dhe ne jemi një popull pa territor. Ajo që po bën sot Netanyahu është pikërisht kjo. Janë 11.000 godina civiles të shkatruara për tokë. Janë 95.000 qytetarë civil pa shtëpi. Pra po ta shikosh, po zbrazet gjithë territori. Netanyahu kërkon të krijojë një hapësirë të pastër. Ideja është për ndërhyrje, por vetveta ai ka fituar teknikisht idejet e vjetra nëse referohem një vazhdimësi gjenealogjike të ideve të tij, tezës babait, është tokë e djegur. Veriu i Gazës sot është tokë e djegur. Po ta shikosh është merr, domethënë. Kur Netanyahu është duke fshirë këtë Gazën. Po vazhdon po të njëjtën strategji. Kujdes, je duke thënë gjithashtu Biden, Macron, ky drejt i Anglisë, Britania janë shumë vende që ati i kanë dhënë visto për të vazhduar këtë punë. Tani, nëse Izraeli ka aleat. Prandaj unë do them. Dgjoj, nëse Izraeli ka aleat. Ne do të themi çfarë po ndodh atje. Ne po flasim se çfarë po ndodh terren më burri. Rregull. Nuk është historia. Nuk është thjesht një individ që vendos të punë. Sigurisht. Prandaj them unë luftë qytetërimesh. Jo, pra, nuk kemi një grup në një grup historik. Ke lufta qytetërimeve mbyllëm historinë në bursë. Ti thua jo. Po se po dishte luftë qytetërimesh, kjo nuk do kishte hebrej në Iran ti sot do burr. Ja, në Iran ka një komunitet hebrej shumë të vjetër. Po kjo është minoritetet janë gjithandaj, po kjo nuk do të thënë asgjë. Po si zhvillohet lufta e qytetërimeve vetëm te lagja jote? Ore, po lufte, ore, ajo ndodh gjithandaj më burr. Ka hartë qytetërimesh o burr. Po ka hartë. Në qoftë se nuk mund të marrë hapet gjithë territori, nuk ekziston mundësia fare. Si fenomen. Nuk ekziston mundësia fare. Nëse kemi, nuk e di çfarë do të thotë për këtë. Ka, a është luftë qyrimesh kjo apo jo kullana? Një plan më të gjerë, po ta shofër nga lart. A është kjo luftë qyrimesh? Jo, jo. Edhe Ervisi thotë jo. Cako më duket se tha po. Bile Cako tha se kush janë njerëzit që e kanë ideuar të gjë? Dhe çfarë duan të arrijnë? Mendimin e Kullës dua ti. Kulla ti e fut pra e shef dhe në këtë prizmë apo jo? Nëse shkohet tek rrafshimi i xhamis Al-Aqsa dhe ndërtimi i tempullit të tretë, kjo kthehet më shumë se luftë qytetërimesh. Pra është luftë qytetërimesh, po sigurisht. Ja të paktën që bëm 2-2. Kulla dhe Cako mendojnë që po si unë, ti dhe Iliaza nuk doni shihet. Tash është luftë qytetërimesh. E pohove duke dhënë argumentet... Ja ku dolëm 3-1. Dhe ti nuk bëm mirë që rri asnjënës, edhe ti duhet ta thuash ndonjëherë mendimin tënd. Po se them se jam në emision. Po ju jeni sekretari i gjykatave, kur ka barazim ai thotë ndërhyjm ndonjëherë vendim. Tash bëhet rivendosje në mall. A mund të thënë se Çan, a mund të thënë diçka tjetër çfarë nuk thuhet te kjo luftë? Për sa e thua? Se tani duhet të kaloj ca pyetje të tjera. 30 sekonda? Jepi. Izraeli ka një shoqëri shumë konfliktuale. Që nga vitin 48 deri tani, Izraeli është vend demokratik. Izraeli po sigurisht është vend absolutisht më demokratik nga gjithë. Është demokraci funksionale. Po të heqësh konfliktin që ka me pjesën palestineze, është demokracia më brillante aty. Të shohësh televizionin izraelitë gjatë kësaj lufte, te Irani dhe Turqia demokracinë. Çuditesh, nuk i gjen pjesën më të madhe të Perëndimit se çfarë demokraci e çfarë liria kanë. Çica do të them Arjan. Ka një shoqëri shumë konfliktuale brenda vetes, sepse është shoqëri e krijuar nga migracioni. Domethënë, ashkenazët,
sefardinët janë pjesa e parë, janë elitat. Këto kanë krijuar një shoqëri kastash. Domethënë këto dy grupet drejtojnë politikisht, ushtarakisht. Sefardikët jo, sefardikët janë shtresa e fundit. Ashkenazët po. Sefardikët janë këto që erdhën nga Perëndimi. Ashkenazët. Hebrejt janë sefardikët. Ke felashët, çan, felashët janë hebrejt e Etiopisë, janë një shumë i vjetër. Të gjithë kryeministrat, të gjithë kryeministrat që nga Meri deri te Netanyahu nuk i konsiderojnë fare hebrej këto. Dhe jetojnë në Izrael të kantonizuar, të izoluar totalisht. Po ke grupe tjera hebreje, ke samirianët, cilët janë vendosur në bregun perëndimor dhe mendojnë që ne jemi hebrejt. Pra ka një ke pastaj Natori Karta ose gardianët e qytetit Shenjtë, që janë rreth 400.000 vet, dhe ato janë shumë fetar, jetojnë jashtë Izraelit dhe ato madje ato besojnë që themelimi i shtetit izraelit është një vendimarrje sioniste e cila bie në kundërshtim me vullnetin e Zotit dhe duhet shkatërrohet patjetër, sepse ato presin themelimin e Shtetit. Ata presin Mesin që do ndërtohet pro Palestinës. Ato dalin në protesta pro Palestinës, ato kanë marrëdhënie me Hamasin, me Hizbullahun dhe i mbështesin. Këto. Kemi një krizë identitare. Kush janë hebrejt? Ka një krizë brenda Izraelit. A do kemi një shtet laik i cili bazohet në nacionalitet, apo do kemi një shtet religjios? Kush janë gjujshët, ose që futë? Pra, judaist. A do kemi një shtet laik që bazohet në nacionalitet, apo do kemi një shtet fetar që bazohet në judaizm? Edhe kjo është problem shumë i madh, sepse pothuaj se gjysma e izraelitëve që jetojnë sot janë laik, nuk janë, mos mendoni që gjithë shoqëria izraelite është fetare. Na dikta e laik, laik që kupton të jo, ateist kupton. Një minut. Sa që njëherë duke bërë një bisedë të tillë me gjitha thare mirë. Nuk janë laik, rabinët janë laik o burë. Po prit po burë, pulla parantes, pulla parantes. Njëherë duke folur për një çështje të tillë, më tha, po le, këto mua bete tha, se një kryeministë që na kanë vrarë, kemi vrarë vetë, ja këto grupimet fetare, kështë fjallën për i gjak rabinit, sepse janë grupimet doktrinare ka një ndarje kastas në shoqëri. Kastat janë shumë diskriminuese brenda vetes vet. Këto kastat që qëndrojnë poshtë të sefardinët, felashët, arabët, judenjtë që kanë ardhur nga vendet afër aty, trajtohen edhe financiarisht më dobët. Ke një problem tjetër, problem politik. Për shembull, në 2011-ën, Sipas një sondazhi që kishte bërë Instituti Dahafa në Izrael, 20% e popullatit izraelite thoshin që problemi kryesor i konfliktit brendshëm që kemi ne janë sefardinët dhe ashkenazët, ato dy grupet e mëdha. Ndërkohë që 64% të popullatit izraelit shpreshin se jemi të djathtë dhe 11% ishin të majtë. Sot që po flasim në sondazhin e fundit janë të djathët në pushtet. Të djathët kanë mbështetje 20% popullit. Domethënë është përmbysur komplet situata. Pra ti ke një kriz identitare, kriz ekzistenciale, ke një shoqëri mekate, ke probleme se cila do të jetë ardhmja, dhe kjo nuk është aq e thjeshtë, sepse nëse do pranosh që ky shtet do shkojë sipas bindjeve religjioze, atëherë cila do të jetë e ardhmja e këtij shteti? Do referohesh bindjeve religjioze? Nëse do pranosh idenë që do bëjmë një shtet laik, i cili bazohet në shtetësi, atëherë do ndjekim realitetet politike të gjithë botës. Kështu që ky është një konflikt shumë i ashpër brenda vetes vet. Netanyahu për shembull, Të djathët vranë e Jack Rabenin në vitin 95. Që nga vitin 95 nuk ka asnjë qeveri izraelite, megjithëse është dominuar kryesisht nga djathët, që të ketë plotësuar një mandat 4 vjeçar. Ndërsa gjatë kohës Netanyahu, qeveritë bien çdo vit. Ç'do të thotë? Ka një krizë shumë të madhe brenda vetes. Është pafund. Edhe thënë gjitha kjo e pastaj sepse këto mund të shfrytëzohen nga leadershipi politik. Netanyahu para se të fillonte luftën i dashur. Netanyahu para se të fillonte luftën i dashur ishte gati për të shkuar në burg. Kishte 1 milion izraelitë që bënin proteste afër jashtë. Do të ndryshonte gjykatën, do të bëhej edhe një shprehje të fundit për këtë. Shikoj lajm mirë që zakonisht çani luftrat e jashtme bën për të mundur armiqtë të brendshëm. Kështu që sakt. Kjo nuk është se mua vi mesazh nga një person që më duket e njeh mirë rajonin, në base, jo, sa Kulla, sa Gjinishi, sa Cako. Jo, mos jemi, nuk jemi. Jo, po më vjen mesazh, më thotë, si ka mundësi Çani, po ndikë me shumë vëmendje, brilant emisioni, por, si se tha asë njëri nga miqtë tu të ftuar, që shteti Izraelit është premtim lufte i bërë nga Foreign Office Britanik, pra nga Misë Jashtë Britanike, në vitin 1917, me shpresën që të futet USA në luftën e parë botërore dhe mbaj Bashkimin Sovjetik, i sapo të mbuluar brenda luftës, gjë që nuk ndodhi. Me deklaratën Balfour, është vërtet. Si kam gjithë kjo nuk u tha Kulla,
me dy fjalë? Sepse nuk na është e parancishme. Nuk na jo, nuk është e parancishme në këtë kontekst. Mund të themi të gjitha valla, kjo diktaturë do të mbarojë. Po që për këtë Këshilli Hebraik Botror kur votoi se ku duhet ta bënin shtetin e Izraelit, në fillim të shekullit që shkoi ishin tre shtete. Ishte Toka e Shenjtë ku është sot, ishte Uruguay dhe Uganda. Diku votuan në Uruguay. Por pjesa fetare, që është ajo që shpjegoi edhe Fredi dhe Ermir, ata me që janë doktrinar dhe dogmatik, ata thanë, o do ekzistoj shteti tek toka të shenjta, ose s'ka të Teodor Herçli ka qenë kryesori. Teodor Herçli ka qenë. Mund të shkonte edhe në Uruguay ose në votua për Uganda. Edhe në Shqipëri, edhe në Shqipëri ka qenë projekti që të vim. Po, për të ndërtuar. Dhe ne s'do ishim sot tu se mund të ishim ne si palestinez. Me shi. Bukur shumë. E bukur. Është një fat i madh që vendosën. Ose mund kishin marrë himarën. Të ndonjë shprehje të ka qenë Lordi Walter. Kishin vendosur himarën. Nuk është. Dgjoj, çanë. Ai është e Partisë Socialiste. Në Britani ka qenë Lordi Qeverisë dhe mos pret në himarën se ti shi bëjmë apo jo. Lordi Walter Rothschild. Lordi Walter Rothschild, që ka qenë në Londër më 17-ën, që ai miku jot ka drejt, këta që të thash unë që ishin unitarianët, po dhe gjithë presidentë të shtetëve të bashkuara, mbasi u kryuan shtetet e bashkuara, kanë qenë unitarianë, që është një lloj të krishterës çani që bashkojnë në tre elementet e Jezusit, si ati, biri dhe shpirti, e bashkojnë në një e bën njerëzor dhe e ndajnë nga Zoti. Këta janë unitarianët dhe unitarian kanë qenë gjithë presidentët e parë shteteve të bashkuara dhe këta kanë qenë shumë të afeksionuar mbas krijimit të Izraelit. Dhe për shkak të krijimit të këtij mentaliteti këtë krishterët që të ndërtohet tempulli i tretë dhe të vijë Mesia që ata e presin dhe pastaj të gjithë gjuhëshët do kthehen në të krishterë, Balfour, që ishte Arthur Balfour, që ishte ministri i jashtëm i Britanisë, bëri deklaratën edhe të firmosur në emër të mbretit të Britanisë, ku njënte të drejtën e popullit jahudi për të krijuar shtetin e tyre në Levant, në Palestinën fizike. Dhe këtë letër ai ja drejtoi Lordit Walter Rothschild, i cili në fakt sipas teorive të konspiracionit thuhet që deklaratën Balfour e ka bërë vetë Lordi Walter Rothschild dhe këto pasaj kanë qenë thjesht një skenime sikur e kishte bërë parlamenti dhe ja drejtovi Lordit. Në fakt ai ja drejtoi vetë. Shumë këtë thako, është perl. Me qëra fjala. Kulla, kishë në një para sa mbyllim dosjen për sonte të Izraelis, do vazhdoj kjo histori, se lufta nuk bësë të mbaroj javës tjetër. Kishë në një për të shtuar? Kështë që gjithë dhe kanë kuptuar që Krishti nuk ka qenë bjond me sytë kartër, kuptuar? Nga i territor vjen, si këta. Janë ashkenazë dhe janë turqë të bardhë. Është djepi qytetërimit ai rajonet. Tanë kam një pyetje, do flëmi i Liazajn, po ja i bindu i dhe ti kulla do kesh një mendim, edhe ti gjinisht do kesh një mendim, edhe pse nuk e di, a merresh me çështje politike të ditës aktuale në aktualitetin? Jo. Sa si duash, ti je i lirë në këtë episod, je di nuk ka as filloj imponimi. Edhe ca kohë është i lirë gjithashtu, por para se shkoj te Eliazaj, për ta pyetur pak se ore, çfarë nuk na than nga ky samiti i Berlinit që u bë këtu në Tiranë para ja 3 ditësh. Sepse shumë gjëra u than, por në fakt asgjë thelësore nuk mbeti. Këtu do të pyes Eliazaj. Po para se ta pyes Eliazaj, ikim le dio bëjmë një xhiro në Anoria plak, në Anoria. Ç'është Anoria do thoni ju? Një super showroom i madh. Shikoni çfarë perdesh të motorizuara. Qëse nuk i keni urgjente Anoria, sepse duhet ta redoni shtëpinë, është momenti sa më shumë vononi, aq më shumë do rriten çmimet. Dëgjoni me vëmendje çdo fakt të emision. Po vazhdoi lufta atje, çmime më të larta do vënë këtej, se po rrit nafta, arritë gjithçka. Po jo, Anoria mendon për ju. Kujdes. Do ndroni perdet i gjerit e kanoria, madje aty do gjeni dhe perdet të motorizuara. Në aratin tuaj nga divani me i buton, ju mund të hapni dhe mbyllni perde zëja zotri. Do një parket laminat? Do, sigurisht, Anoria. Me cilësin më të mirë nga brandet më prestigjose. Tapet të ri? E, pa te Anoria. Dizajnet më unike dhe materiale më cilësore do i gjeni të Anoria me 20% ullje. Për më tepër ju mund të vizitoni website-in anoriagroup.com. Super Anoria, pyto, ej. Vete në shpi dhe luaj me perdet gjithkohon. Nuk e si se më të vjetë, me pulë shpi. Shpi perdet. E me qëra fjala, ora në këto mëndi po flasim është 21, një më falë, 22, e 21 minuta jemi live në këtë emision. U kënaqja shumë sot, ka qenë bisede nivelit lartë, po ndërkohë e thjesht, dhe për një publik që nuk e ka idenë fare nga këto gjëra. Dhe këtu në marrë një krajësit pa pari, falenderoj jashtë masin që rinë mene, jeni pa fund me mira që më qoni mesajte 068 20 02 868.
vazhdoni, çoni mendimin tuaj. Ja, po shumë mesazhet vazhdojnë. Ja, më thonë, ministrin patriotët, ditë sulmojnë dhe çifutët. Por e file, mirë që të sulmojnë patriotët, por po sulmojnë dhe çifutët. Pyta. E bukur shumë. E, me qira fjara, jemi me ujin selita zonja zotrin, ujin mi në Shqipëri, o nërko, nuk të shionë pa një kafe borbone që na duhet pa tjetër, sa në mbarova një, më bëj një dekata në këto momente, se nuk na duhet shumë tensioni lartë plak, Alessio, pyetje të ftuarit që se duan një borbone deka. Ora në këto momente është 22:42 minuta, dhe plasët le dio pyetje në ekran, Samiti prej linit të Tiranë, çfa nuk na than? Go! Ilias, para se të jap mundësinë të më thuash të kapësh premisën tënde dhe të më shpjegosh se çfarë ndodhi ato 24 apo 48 orë sa qëruan në një vizitë bilaterale të presidentit të Francës për të parë në 101 vite tha Rama. Nga sa pash mediat franceze që i ndoqa më një herë këto ditë dhe vazhdon akoma jo se u bën nami në Francë, nuk është se flet gjithë dynja. Ja po, ka sa media po patjetër. Ka sa media që e morën Macronin të analizuam po. Jo, sigurisht, nuk do një lajmi parë, jo, nuk ishte as lajmi fundit. Po, ka ca media që e morën Macronin dhe e dekriptuan në një mënyrë. Dhe çfarë mbeti? Na, si e shkoi media franceze vizitën e Macronit në Shqipëri? Në një mënyrë, ato media që morën me këtë punë thanë sikur ne të ishim shqiptarë dhe dëgjonin presidentin francez që të na thoshte këto fjalë, ne do ndiheshim të fyer. Dhe unë dëgjoj me vëmendje pse mendojnë kështu ata, sepse Macroni në fakt në një mënyrë me shumë delikatesë, me shumë diplomaci, i tha Ramës, pra i tha Shqipërisë, çkeni që doni të integroheni në Bashkimin Evropian. Ju jeni në Europë, ju jeni qendra e Europës. Pra, vrini këtu ku jeni. Francezët kanë parë me këtë sy e kanë parë si një tallje të lezetshme, jo tallje të keqe, që Macroni i bëri Shqipërisë. Pra, nuk datë jo, po mënyra se si foli, po të dëgjosh mi me vëmendje të lexosh mes rreshtave, ishte kjo. Ju jeni qendra e Europës. Bile ai tha ju keni themeluar Europën. Po ishte edhe piktura atje. Po, pa, ishte përdhunimi i Europës ai. Po, po. Rëmbimi, jo përdhunimi. Përdhunimi u përkthye. Rëmbimi. U përkthye si përdhunimi. Ne çaj e përkthyem, po originaliteti i pikturës është rëmbimi e vjen nga Zeus, histori e gjatë. Me Evropi di di që po, pra, po. Është nga mitologjia greke. Po, pra, po. Fjala Europë. Tani e thashë po. Më kanë mësuar, nuk është se e shpika unë. Po edhe? Shiko, ata që kanë dekriptuar Macronin kanë pasur shumë të drejtë, e cili është thelbi i dekriptimit që... Pra ata kanë parë ropatjen e madhe që ka Ballkani Perëndimor drejt integrimit. Dhe e ka gjithë Ballkani Perëndimor mortis. Kam përshtypjen se jemi me disa shpejtësi, Ilias. Po, pra, se kjo është çështja. Ndërkohë se ky është dhe paradoksi. Kriteret për të integrimin e Bashkimit Evropian janë individuale, ndërkohë që Europa është munduar që Ballkani Perëndimor ta si integrojë dhe ta shikojë si rajon. Ky është kontradiksion. Prandaj Rama e kapi dhe thanë, pra, ne do jemi Europa. Po, kjo është, pra, si thua, Shqipëria dhe mediat në Francë e para kanë kritikuar, pra kanë thënë që Europa ka dështuar me Ballkanin, me integrimin e Ballkanit. Ka dështuar, prandaj kanë thënë që po të ndihesha kryeministri shqiptar do fyesh. Pse? Sepse është ropatur, kemi nga konferenca e Selanikut në 2003 në 2004. 2003. Isha dhe unë. Deri sot 20 vjet fiks që Europa ka funksionuar dhe ka punuar me Ballkanin Perëndimor nëpërmjet konferencave. Si e shohun këtë proces sepse ta kuptojmë jo çfarë është procesi i Berlinit për njerëzit. Është një proces i cili ka lindur në 2014-ën nga Merkel. Nga Merkel, nga Gjermania, i cili në thelb ka si synim të zhvilloj tregun e përbashkët brenda Ballkanit Perëndimor, pra vendet që kanë ngelur jashtë Europës, dhe të sheshoj mosmarrveshjet që ekzistojnë midis këtyre vendeve. Të rregulloj dhe marrëdhënie shoqërore, kulturore, marrëdhënie shoqërore, kulturore etj. Ky është objektivi kryesor. Pse? Sepse në gjykimin tim, Europa ndodhet midis dy vështirësive. Nga një anë i intereson si geopolitik Ballkani Perëndimor që ta ketë me vete, nga një anë ka pamundur ta integrojë për kontekstin e tyre që ndodhet në Europë, pra për euroskepticizmin që ka pasur në dekadën e fundit. Edhe për nivelin këtu që po. Dhe për nivelin e qeverive, korrupsionit në Ballkan e tjera e tjera. Edhe se edhe në këtë dilemë ngrënë gjë të madhe më. Çka ka bër? Gjithë Ballkani më thonë, më fal, Eliazar kush më tha? Gjithë Ballkani unë ta thash. Më fal se u mbrita pak në këmbë. GDP-ja e këtyre 6 vendeve është sa gjysma e Republikës Çeke. Na e kupton tani. Por kuptuar rëndësinë ekonomike që ka ajo. Sa gjysma e Republikës Çeke. Na urdhë. Që në vetvete është sa 2% e GDP-së së Gjermanisë.
Na urdo. Kështu që llogaritë tani se çfarë rëndësi ekonomike ka Ballkani, ka rëndësi gjeopolitike. Po pra. Prandaj dhe Europa me Ballkanin Perëndimor ka pra procesi i Berlinit, gjykimin tim. Nuk është një proces për politika integruese, pavarësisht se e shesin si të tillë. Është instrument gjeopolitik. Është për të mbajtur urt disa vende, për të sheshuar problematikat që kanë këto vende. Rini këtu bashkë mos amërzisni. Ne po japi, po hedhim përpasere dhe ju edhe karrota e Gjermanisë, të cilat janë miliardat e euros që po japin këtyre vendeve për tregje, për projekte e tjera me radhë, pra është karrot, pra që jeth Gjermania dhe Bashkimi Evropian në pamundësi për të integruar. Sigurisht kjo jo vetëm për fajt e Europës, po edhe për fajt e këtyre qeverisë. Pra si thua, procesi i Berlinit është instrument gjeopolitik, e theksoj edhe një herë, nuk është politikë integruese. Dhe po ta shohim nga ana e integrimit, çfarë ndodhi, çfarë solli në Tiranë, çfarë nuk na than procesi i Berlinit tek et. Nuk na than dy gjëra sipas gjykimit. Nuk e than trot që integrimi i këtyre vendeve është larg, është shumë larg në Bashkimin Evropian, po e lanë të kuptojmë me nën tekste e tjera me radhë, dhe nuk na than si zgjidhet çështja e Serbisë dhe Kosovës. Për shembull, për mua ky samit për çështjen e Kosovës, që çështjen e Kosovës dhe Serbisë duhet ta kishte në qendër të diskutimeve, ishte dështim. Pse? Sepse objektivi i procesit, një nga objektivat kryesorë te preambula e procesit, objektivi i parë madje, është sheshimi i mosmarrveshjeve midis vendeve të Ballkanit Perëndimor. Tani nuk di se çfarë mosmarrveshje tjetër duhet ketë. O Elias, vërtet i beson këto ti, vërtet i beson këto që do të ndajmë. Jo, po them ç'a shoh. Një sekond, sa gocavo. Sa gocavo, pritam mbaroj. Ta mbaroj pastaj do të jesh. Sa nuk janë këto janë Maja Iceberg-u që na thon apo. Sa gocavo. Sa gocavo. E, sa gocavo, është ai momenti. Po Nori jam burr në krahasim me këto që thua ti Nori jam për këto. Sa gocavo, Nori jam. Sa gocavo, do të respektosh për mua. Dakor. Është momenti Iliaza, nuk është debat apo. Dakor, më dakor. Më lë mua se ky thotë. Po mana mos vazhdo me këto CNN ta mana apo. Cako, kështu që le të. Me këto që kemi dëgjuar më lart. Kam mos monopolizoj njëri emisionin. Më dakor. Ç'është kjo histori më? Pa ishte ftuar imo valla. Po ç'është kjo që hyn këtu më valla? Po çfarë do të jeni? Ore Cako, do i respektoni njerëz apo jo më? Po është e tmeshme kjo gjë. Më fal. Ha man e bur, ore si të respektoj un ty? Kuptoj, un do të futet njëri, po të lutem vaj. Tan si ne në bur. Ja prap. Ore zoti, po ej, e diti që 90% e njerëzve besojnë si nenin valla? Po duhet të ndryshojmë, të ndjerim nga matrica valla, mos i mbajmë në matricë. Po pse e ke këtë mision ti? Si pse e ka? Pse e ke këtë mision? Sa është misioni i vërtetë zot valla? Po. Kur të vi momenti? Lere dëgjojmë mirë si nenin. Do vazhdojmë të mbajmë njerëzit në matricë në Gënjeshtra. Po. Në Gënjeshtra aty na thon ata i përsëritim ne këtu. Njerëzit duan të gënjen, duan të gënjen. Ne kam shumë respekt për këto janë tash. Mirë, vazhdoj. Padë mirë. Duhet kjo. Tërim në toksore, të toksore. Se Cako është hyjnor, pra e thash unë sy. Po hyjnor jam valla, hyjnor jam. Hyjnor, ka si me këto që thotë. Unë jam të gjithë revoltoni, po jeni vetë apo jo? Jo, nuk revoltohem. Po të lutem, po e shikon veten apo jo? Ore Cako, do jemi qytetar apo jo në këtë emision, valla? Që shko që dhe voltohë është ti me një ide dhe me një tezë që shështë... Do ma japësh mua fjallën 2 minuta. Po pa tjetër më dhe të mbaroj Iliaze dhe kesh ti e mirë dhe kua. Ta shi e dëgjua me këto. Këto i dëgjojmë gjithë ditën lajme të burë. Ku e ke dëgjuar ti këtë përshë? Po gjithë ditën lajme. Kusë shfarë e vërte? Unë lodhen viti kaq të shqetsuar për ndarë. Ata e mbajnë vetë Kosovën në konflikt. Kusë të thua, ata janë të shqetsuar për ta stabilizuar. Duan në harmoni. Ata duan ndarën e kufimbe o shokë. Pra ndarë po në Balkani. Më vjen keq që më ndryshon, ndryshon. Dëgjoj çfarë. Jam dakord, dakord. Ore, ta them unë dy llafe mendimin tim. Nuk është dakord, nuk është ai ishte kritik, është kritik i jashtë. Tash fare për këtë motor, po më dëgjon më. Është kritik i jashtë, është kritik. Do nai disë se jam i shësuar unë valla. Ska, nuk ska, po këtu nuk bëhet më valla, shikoj. Tani Cako valla, harron për një moment që këtu jemi barabartë të gjithë më valla, përveç me një që jam më poshtë se ju se duhet të moderoj. Ç'është kjo punë që ndryshon tjetri për çike këto? Lere mos të flasi tjetrin. Të ka, unë të kam dhënë fjallë gjithmonë, të kam do të ja prapë. Që është kjo punë më dha? E keni shumë të kjetë. Do të japim popullit të shash akoma? Ja prapë. Apo do të dregojmë të vërtetë? Asë më ruhet të fare se shdo japim popullit. Dakor, duke është fare kjo misioni im. Ka mund të dhe të më lësh pak të drutën të sakon me gjithë respektin. I e pra, mendoj që... Ku egziston populli, mo? Populli është nocion abstrakt. Populli, ka vetëm individ, zotri. Vazhdo. Unë jam dakord me këtë shpërë. Sigurisht. Populli është nocion abstrakt, është. Nuk egziston. Që është ki populli, mo, burë? Dhe, ajo që nuk të thanë, futa në rol të çështjet. Jo, jo, e ke në rregull. Ja po futa në rol që bëra kështu si kujta zëri, po. Po pra. Erdhëm në dy herë në sekond. Ajo që do digim tani. Se, jo do digim tani. Se? Tani. Çka ndodhu? Plasi!